Operacioni Força e Ligjit do të shtrihet edhe jashtë Shqipërisë me ndihmën e partnerëve të huaj. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, Haki Çako, tha se do të ketë luftë pa kompromis ndaj grupeve të strukturuara kriminale që operojnë edhe jashtë vendit. Në të gjithë Shqipërinë dhe jashtë saj në bashkëpunim me partnerët tanë strategjik. Që do të thotë luftë pa kompromis ndaj çdo veprimtarie kriminale dhe sidomos organizatave të strukturuara kriminale. I pyetur për deklaratat e opozitës e cila kërkon shkarkimin e tij, Çako rezervoi këtë përgjigje. Nuk kam koment, fatkeqësisht, sepse opozita punga. Deklaratat e kryepolicit u bën gjatë një komunikimi për masat e sigurisë në rrugë së bashku me drejtorin e Autoritetit Rrugor Shqiptar.